Sot është arrestuar ish zëdhënësi i shtetit shqiptar të Kosovës. Në kohën kur ish zëdhënësi i Miloševićit është zgjedhur kryetari i kuvendit të Republikës së Serbisë. Sot është arrestuar zëdhënësi i lirisë dhe i drejtësisë, jo vetëm për kombi shqiptar, për gjithë njerëzimin, në kohën kur shpërblehet ish zëdhënësi Miloševiç i cili kërcënon hapur për të fshehur krimet. Sot është kjo sfida më e madhe që prek ndërgjegjen, lëndon ndërgjegjen morale dhe e bën të diskutueshme luftën për drejtësi e për liri. Përkundër kësaj goditje, jo më të papritur, ne bashkë do të qëndrojmë fort në mbështetjet fuqishme, me besim të palëkundur në pasërtinë, në drejtësinë, në personalitetin, në adetarizmin e ish kryetarit të kuvendit, ish zëdhënësit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, kryetarit të Këshillit Kombëtar Zoti Jakup Krasniqi. Ashtu siç do të jemi ne, si bashkëpunëtorët e tij, bëjmë apel gjithë të institucionet shtetërore të bashkohemi. Bëjmë apel të opinionin publik, gjithë të bashkohemi. Gjithë të kontribuojmë për drejtësinë. Gjithë të mundsojmë që drejtësia të vijë në vend. Betejë sot për drejtësi ka filluar në dhomat e specializuara. Betejë sot për drejtësi nuk bëhet askund tjetër përveç në gjykatë. Pavarësisht kush çka mendon, a është e drejtë apo pa drejtë. Tani tutje, unë e di që Zoti Krasniqi do ta bëjë betejë, siç ka bërë betejë tjera në rrethana tjera. Kemi qenë respektuos të gjitha kërkesave që drejtësia ka pasur ndërtimin tonë, jo vetëm si parti, si njerëz, por si Kosovë. Ajo që ne sot kemi parë, besojmë që basti pe orës 6 deri sa u përfundu kjo temë, ne mendojmë që ka qenë tërësisht e panevojshme skenat e tilla. Ne besojmë që angazhimi i shumë forcave policore në bastisje ka qenë në disproporcion me nevojën. Ne besojmë që një bastisje tillë, nëse ka qenë nevojshme për drejtësinë, ka qenë mund të bëhet krejt ndryshe, pa pas nevojë për përforcime të tilla, pa pas nevojë të shkohet në 6 të mëngjesit, futet në familjen e këtë kohë Covidi, pa pas nevojë të traumatizoj familjen, po thjesht duke njohur personalitetin e Zotit Krasniqi dhe duke njohur qëndrimin e vetë Kosovës në raport me drejtësinë, gjitha kjo ka mund të bëhet në mënyrë krejt tjetër. Sot kombi shqiptar dhe e po them, nuk ka personalitet gjallë që mishrohen gjitha virtytet kombëtare, njerëzore, e qytetare, e adetare, siç janë të inkomponuar në personalitetin e ish kryetarit të kuvendit, kryetarit të Këshillit Kombëtar dhe ish zëdhënësi në ushtrisë shqiptare të Kosovës Zotit Jakup Krasniqi. Ne ndihemi krenar, ashtu siç ndihet ai, me gjithë jetën dhe veprën e tij. Ajo jetë dhe vepër e ti, nuk është nuk datën nga lufta e fundit 98-ës. Po gjithë jetë ati, nga vitet e hershme të terrorit serb, të viteve 70-a, e pastaj, gjithë jetë ati ka qenë në shërbim të lirisë, të drejtësisë. Njëri i cili me vetë dëshirë, me vetë dije, me vullnet plot, ka vetë sakrifikuar lirinë e vetë individuale, për t'i mundësuar lirinë kolektive kombit shqiptarë.